Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur në Shqip në Dritare Televizion. Do flasim për një temë e cila duket sikur s'ka lidhje, sikur ne nuk kemi lidhje me të. Në fakt, nuk ka të tashme pa të kaluar, dhe sidomos të ardhme nuk ka pa të kaluar. Andaj do bëjmë një rikthim në të kaluar në 26 majt të ca viteve më parë, të 96-ës, të ca shumë viteve më parë. Do e bëj këtë me një personazh të rëndësishëm të politikës në Shqipëri, po jo vetëm të politikës, të ushtrisë, të mbrojtjes, të integritetit, profesionale dhe njërzor. A i është Zoti Shaqir Vukaj, ish ministri i mbrojtjes në kohën e qeverisë e pajtimit kombëtar. Mirë se keni ardhur, Zoti Vukaj. Mirë se gjetë. Ne kemi qenë bashkë për të rikujtuar Bashkin Finon, ca kohë shkuara, por sot jemi jo thjesht për të rikujtuar, por për të kuptuar më shumë. Në atë kohë ju po punonit për librin, i cili tashmë doli, është ky. Libri i Zotit Vukaj, e gjeni në çdo librari, është kudo? Besoj. Është kudo. Është nga Gjakosja e Shkodrës, pranverë 91, te Përgjakja e Shqipërisë, pranverë 97. Kujtime, fakte, dokumente, ditari si Ministër Mbrojtje. Është shumë e rëndësishme që çdo njeri i cili ka pasur akses në dokumentat shtetëror apo në institucionet shtetërore të mund të tregoj në mënyrë profesionale dhe të ndershme historinë e tij. Këtë ka bërë Zoti Vukaj. Zoti Vukaj është voluminos, është i vështirë kjo puna. Si u futët për të dalë këtu ku dolet, një libër me shumë volum, një libër me shumë volum, me dokumenta. Unë e kam lexuar në një kohë të shkurtër sepse doja të vija në promovim, po duhet i rikthehem prapë me gjithë shënimet që kam marrë sepse ka shumë gjëra ku duhet të ndalosh. Shumë kam thënë para thënje që çdo njeri ka kujtimet e veta. Dhe kujtimet janë një pasuri e madhe në jetën e çdo njeriu. Për më tepër atyre njerëzve që në momente të caktuara kanë pas role të veçanta, siç e thotë edhe Zoti Doklën parathanin në syrin e ciklopit. Dhe në këtë kuadër, me qenë se unë gjithë jetën time kam majt shënime, cilat i kam mbrojtur, pavarësisht se me mendimin për të botuar një ditë apo jo, por në mënyrë të veçantë, për yllën e qeverisë pajtimit kombëtar, unë kam qenë ministër mbrojtje, kam majtë ditar të rregullt çdo natë. Po them çdo natë sepse shumicën e kohës unë kam fjetë në zyrë në atë periudhë. Dhe natën vonë shkruheshin ngjarjet e ditës. Duke ndjekur edhe këshillat e një miku tim, një gazetarit në ruar, i cili më tha njerë, është mira me ilan të shkruara këto, sepse pas taj do shkruim ashtu si gjdim ne, dhe si shponohë faktikisht sot që letëzojmë, dëgjojmë gjana të quditshme, për ne të paktin që i kemi jetu, të pa besushme. Kështu që përëndaj shërben këto për të rikëthyre, këto do bëjmë në bashkë sot, do rikëthemi. Por, shërben edhe për një arsye tjetër, apo një qëllim tjetër. Të mirë sigurisht, që të mos harrohen, sepse po u harrohen, ekziston rreziku të përsëritet. Sigurisht jetojmë në kohë krejt tjera, Shqipëria është krejt ndryshe sot, por ama rreziqet për të ndodhë gjëra të tilla në forma të tjera sigurisht ekzistojnë. Shqipëria është kaq ndryshe sa është e panjohshme me atë kohë kur ishit ministri i mbrojtjes. Tani ministri i mbrojtjes është, kush është ministri i mbrojtjes tani se po haroj? Niko Peleshi, po. Po merë e mëndë, sa të pa... Jo, nuk është e parëndësishme të ishë Ministrin Mbrojtjes në Shqipërinë e 2022-shit, por nuk bjenë së, më thëmë, si që është 97-a. Ndjes njërë, se nuk më lejo, si gazetare thëmë kush është, po nuk më ka qëlluar të kemë bëj me Ministrin Mbrojtjes këture viteve. Ju e një Ministrin Mbrojtje në një kohë të jashtë zakonshme për Shqipërinë, dhe keni ngelur si një nga figurat referuse, për gjëra që unë po i përsëris, për profesionalitetin, po sidomos për njerëzit dhikun, se ajo që i dalon njerëzit është të qenit njeri, të qenit jo arrogant, arrogant për çfarë, për një karige që së shjotja, që se merë me vete, ja tani, Zoti Vukaj nuk është për minister, dhe e se në rrugë, me kokën lartë, edhe me duart plot se ka kaqat të tregoj. Kjo është ndryshimi një rënjësor, ja saj kohë me kora tjera kur ka një arogancë të pa kuptimt.
Por ndërkohë, gjatë kësaj kohe, për shembull, tani që flasim, në Shqipëri ne po regjistrojmë në një ditë që në Shqipëri ka një ndeshje dhe njerëzit kanë një gëzim kështu të marrë gati dhe Tirana është bërë qendra e sportit, qendra e futbollit, qoftë edhe për një ditë, dhe duke shpresuar që kjo do paraprit ditë të tjera për turizmin. Ti ke një stadium, ti është zakonshëm tani që s'ka lidhje me atë kohë, në atë kohë në stadium uleshin avionët ushtarak, apo jo, që merrnin helikopterët pa. Helikopterët ushtarak që merrnin të huajt dhe i shpëtonin. Tani po vinë tifozat me charter, do më thënë qëfar dalimi jarë zakonshëm në kora. Po ne do këthemi në kohë, për një arsye, sepse për sëri, edhe tani, pavarësisht gjithsaj që më ndodhë, personajet janë të njëjtë. Zoti Sali Berisha 26 majt, nuk është më presidencia atërë, por është sa po zgjodhë kryetari Partisë Demokratike. Në 26 majt, nërsa do e petë kjo intervjist, dhe intën, ne rikëthemi në 26 majin, kur ju, qërë bërit atë ditë shkua të votonit, në Shkodër, në 96-ën. Djesë që po ju rikëthejkë shumë bam-bam. Unë si përfaqësu si Parti Socialiste për rrethën e Shkodrës, sa po hapën kutite votimit, votohë njësa për në Shkodër. Të mdrejnë dhe kure kujtoj edhe sot, si një ditë zije. Zakonishtë. Në ditë të votime janë ditë ku njerëzit lëvizin, gjallëri, shkojnë, vinë. Atë ditë ishte një ditë zije, kur kam shku të Partia Socialiste dhe më kanë thanë që kanë arrestu 50 përfaqësues të Partisë Socialiste, 10 partive aleate, nga komisionet, unë them drejtë nuk e besova. Pastaj e vërtetova, e pa imagjinueshme. Por, majmën, u lidha me Garmoz Ruçin, thash kjo sa ishte përfaqësuesit kryesor në qendër në Partinë Socialiste. Dhe i tregova gjendjen, kjo është situata, dhe i propozova, ne duhet të rrihiqemi, është pa mujtë, nuk ka zgjedhje. Kur ka përfaqësuesi internacional socialiste Jean Valen, dhe kur i tregova që kjo është situata, ai nuk e besoi. Shkojmë tha bashkë në polici. I thash, mu nuk më takon, po shko me kryetarin e partiz dhe me disa përfaqësues partive tjera. Dhe duke shku, si që kanë shko drant me humor, njeri për i tyri i thot që kam frikë se kur të këthehemi, kemi qenë ma pak. A i nuk e kuptoj humorin. Por, kur e kanë kërcnu për arrestim me late, a i kur ka ardhë në partia ishte bëk, i duke që pa besushme. Nisu i thash në Tiranë, edhe njofto për gjendjen. Si është gjendja në Shkodër? Kjo ka qenë gjendja ti. Asaj kohe. Ja, lecu pa ti. Në Shkodër flas. Po. Por si shkora është edhe në rreth të tjera. Pa fituar në çfarë ishte në Shqipëri. Më bëm shtypë diçka në faqen 289. Ju tregoni që përveç Partisë Socialiste dhe aleatët e vetë Berishës kishin probleme. Dhe shkruani diçka që unë më duke çuditshme. Fatmir Mediu, okej, unë kam qenë gazetare kulture në atë kohë, por nuk kam qenë njëri i përfshirë politikisht dhe jo e qartë politikisht. Gjë që ndodhi më vonë, duke jetuar, duke kuptuar, duke mësuar. Fatmir Mediu doli haptas kundër procesit dhe deklaroi se ishte dhunuar nga disa naziskin të PD-s, madje duke akuzuar me emër Sali Berishën që kishte mbledhur gjithta kriminal. Fatmir Mediu? Po, e kanë shtypën e asaj kohë. Duket e pavësueshme. Po pra, prandaj e lexova dhe pastaj. Si çkelë deklarata të tjera në Ritan Seks për 2 prillin. Etj. Ajo ishte koha. I ke gjitha, unë gjitha i kam dokumentuara. Naziskin thoshte me diu atëre. Atë në momente, ki parasysh emocionale, kur të kanë vjedhë votat. Tash i vjedhja votave është më rëndë se sa me të vjedhë diçka në shtëpi, për shembull. Është shumë më rëndë se të vjedhë personalitetin. Kështu që jelaj, emocionalisht, si që ka dhe rase tjera që janë prononcu, apo i kanë pohu vetë. Po pra, këtë kuptonë kur dhe zonë, sepse ju jeni përpikur që të tregoni faktet e kohës, të silë intervista tuaja apo të kolegëve të asaj kohës, dhe kur dhe zonë për njërës, për mënyrën se si shprej njërës që tani flasin kretë ndryshe, është... Jo thjesht për mua që atë kohë gjithsesi e njohë, por ata që se njohin fare, që se kanë idenë, gazetarë se kohë gjithse dinë që ka qënë atë kohë. Pra në edhe i kam shkru. Qesha rake. Që të ngelin. Të nesë me morën vesh nga policia, ishen arrestuar 58 vetë, ndërmjet të cilve,
Ata që kishin qenë në selinë e partisë. Kjo vërteton të fjalët që qarkullonin brenda PD-s, se në të vërtetë ministri i brendshëm ishte Agim Sheu, një njeri që përflitej për krimet e bëra në kohën e partisë së punës, kur kishte shërbyer si oficer kufiri në ministrin e brendshëm, dhe që tani nuk pyeste për ministrin dhe askën tjetër përveç shefit MAF. Çka krimesh ka bërë Agim Sheu në kohën kur ishte? Unë nuk di. Ministrin sepse, në kohën e partisë së punës. Unë thash që përflitej. Po. Nuk e them. Sepse nuk kam fakte, po përflitej. Por rasin konkret, për shembull, unë gjatë kohë si kam qenë deputet, kam qenë tre herë, kam pas marrëdhënie shumë të mira me të gjithë, pavarësisht i Partisë Demokratike, i Partisë Republikane, dhe në të kuadër kam pas marrëdhënie shumë të mira me Agron Musarajn, që ishte ministër. Ministër real. Ashtu. Atë ditë, mas demonstratës 28 majit, ku u gjakose njërës, ku u baje hata, kunër, atyre që dolin demonstrata dhe i kejme emra, aty që nga Arbenimami, tjere tjere, që u sakatuan, servetuame, në Migdokle, tjere tjere, janë 10 njërës. Një pjesë, e pjesë marsve, u futën në Partinë Socialiste dhe në Borrit. Unë kam shkru, kur e pash situatën të tilë, u lidha me Agron Musaraj, me ministrin. Edhe i them kja është gjendja. Edhe i mirë kuptoj. Edhe veproj si që duhet vepron të tamë. Edhe më laktet, si më thanë porosi, në rriti, tha, në ziri grupe nga 7-8 vetë, që mos dalin për një jarë se kriot në i rrumoj, dhe nuk do t'i gjenë gjenë. Ministri i brendshëm i asaj kohe, më thani, 96, kuptoj. Po pikrisht se ishte ministër fisnik. Mirë, si funksionon? Se tash unë takohem si mik me te. E pra, këtë duhet të di, tani takoni me njerëzit që flisin? Pa tjetër, unë takohem me gjithë, nuk kam asnjë problem. E kujtoni atë kohë, apo thoni e që kujtojmë kohë? Tani, gjithmonë gjallë emocione, po të kujtosh, emocione jo të mira. Rënda. Të kujtosh të rënda. Por, unë me gjithë takohem, unë kam shkruar gjatë për Pjetër Arbënorin. Pa. Kam shkru jo, masi u vendos busti apo monumenti i tij, unë kam shkru, ndoshta jam i vetmi që kam shkru 4 faqe gazet. Pa mërë që kemi qenë kundërshtar politik, po në rrëtë parë kemi qenë njërës. Jo, ju bët një akt të math me Pjetër Arbënorin. Akti ju e ishte i math. Ishte një akt që tani në këto kohë duket normale, po atër ishte pa mundur, ishte gjaku në mes. Ju të dy shkuat në kafe në madhe në Shkodër, kur Shkodra ishte, gjithë Shqipëria ishte endar, ishte një akt i math. Shiko, situata ishte jashtë zakonshme në Shkodër, kure kujtej, nuk delin njërzit nga shpia. Krimi kishte marë rrugat. Dhe u lidha me Pjetrin, me të njerin të ashti, me cilin panvarsisht nga qëndrimet e nëryshme politike, marrëdhëniet njerëzore i kemi pas shumë të mira. Qikur kemi qenë kryetar partisë në Shkodër, pa u zgjedh ai kryetar dhe unë në kryetar parlamenti. Edhe unë kam disa raste, për shembull, kam thënë edhe aty, kur është martu Pjetër Arbënori, mu më kaftu dhe kam shku në dasëm. Do më thënë, dhe, shumë njërës aty shifshin me habi, ajsa ju drejtovë unë, po unë jam. Po ne jemi njërës i thash në radhë parë. Unë i partijë. Pasaj jemi politikanë. Në rrit njërës, kështu që me Pjetrin, unë kam pas marrëdhënie shumë të mirë, unë eftova në atë ditë, pse eftova në kafet madhe, sepse gjithmonë kam dasht mirë kuptim, kam dasht bashkëpunim, që me na pa njërësit, sepse aju ishte vetë mja kafe, ku mbilëshin qindra vetë, me na pa bashkë. Dhe, biseda me te ishte shumë interesante, i propozova. Mlidhemi në teatr, përfaqësues të partive, të komuniteteve fetare, intelektual, përfaqësues të familjeve me emën, dhe t'i bëjmë thirrje, t'i dalim për ballë, t'i bëjmë thirrje këtij popull. Edhe Pjetri e pranoi, shumë mirë, bilaj më përmend një gjë që nuk e dishe. Më tha, po, kështu kanë vepruar në Barcelonë një herë. Edhe dalim unë e ty, tha, në kryt të turmës, demonstrojme për Shkodër, kra për kra. Shumë mirë i thash, por do pësë në Tiranë. Mas i pyti, pas taj, sa kishte zërë me më taku në kuvënd. Sepse nuk e ladë. E tjerë, se kam shumë rastet. E tjera. Pjetër Arbënorin, apo me tjerë. Marrëdhëniet njerëzore, këtu e kam unë. Por unë dua të kthehem pak në disa momente kyçe. Momenti kur ju jeni ministër mbrojtjes, janë momentet më kyçe, jo të sqaruara deri në fund. Domethënë, sa herë kthehemi në ato momente, aq më shumë kemi për të treguar. Unë lexoj në faqen 373 në libër një moment kur në ministri
ju shkonin në Ministrinë e Mbrojtjes, praktikisht aty gjetët pak njerëz. Kishin dezertuar, le të themi, çka kishte ndodhur në ministri? Ja. Jo. Unë për herë të parë në Ministrinë e Mbrojtjes kam hyrë si ministër. Më kishte rastis me hynë shumë ministri, Ministrinë e Mbrojtjes s'kisha pas rast. Pa paraftëroj njeri që hynë për herë të parë, pa qenë kurrë shtarak, ma dje pa malë zbore, s'ka qenë nërë. Së keni bë zbore? Ja, s'kam bë zbore. Për shumë arsye, se kur kam marru shkollën, nuk ishte ai ligje që duhet shkollin 3 muaj po 6 muaj. Ushtar. Ashtu. Dhe, në fakt, që është e vërteta, kam gjithë të mledhur, një salë të malë ka ministria, ka pasë tani, ka nërshu, të është ministria e financave, ekonomisë që është aty, e kam gjithë plotë. Më thamë drejtë, nuk njëfshja. Njëfshja, Alfred Mojsi unë, kishe një. Mo e betë të mirë, po jo shumë, që ishte zëvëns minister. Njëhja, një përshëndetja të më qobanin, dhe nuk e dija kam njofë në një tjetër. Kur kam hë, i kam gjithë të mlelu në atë salë, mund të ishin 200 vetë, nuk e di, po. Dhe, e kam thanë edhe në liber, në raportimet që kanë ba disa nga kuadrat kryesor, e kishin drejtu, apo e drejtuan, gjithë dhe menin të këshiku, i cili kishte qëllu jo vetën popullin, po kishte qëllu edhe mi ushtarak. Ushtarakët asaj kohë? Flas gjithmonë të asaj kohë. Do më thënë, në Ministrinë e Mbrojtjes, në 97-ën, flite... Hap të shkru dhe shiku. Unë po të thëmë, në kam edhe gjitha, ma djela aty kam shkru mi bazë në shënimeve që kam majta di, se protokollet... Ju keni shënime, dokumente dhe keni gjithashtu arkivën e ushtresë, po. Gjithashtu kam me dokumentet bazuara. Por, se kjo është çuditshme në fakt, për ne që ishim jashtë, nuk arrinim të kuptohej që kishte shumë palë brenda një pale. Do më thënë, vetë në Ministrinë e Mbrojtjes, njerëzit nuk ishin në lidhje direkte me pushtetin, do më thënë, nuk ishit ju në vijën e parë, ishte shiku. Po sepse, komandant i përgjithshëm, u caktu bashkim gazetete, cilit ju dha dhe grada general. Ma dje si shtoshin... Komandanti përgjithshëm i kujt ishte gazetete? Komandanti përgjithshëm i operacionit. I operacionit? Që kishte në varësi edhe Ministrinë e Mbrojtjes. A, kuptoj, do më dhe unë, ju oqë Ministrisë e Mbrojtjes. Ashtu, kishte... Operacioni kishte gazetete? Operacioni komandon të aji. Në komand. Ushtarat të vërtet, sigur që ishin të prekun. E keni takuar në një gazetete në ato kohë? Unë kam pas vetëm një në... Kure keme thirë në qeveri, me raportu, që ka thënë të gjanët pa besush, më në i kam disa, i kam shkruën atë, ma djetë pushkatohet. Ami, i lutem, unë e di që ju i keni këtu, po, jo të gjitha ta këshojnë emisioni, lezojnë librin, këshu që ne mund të tregojmë ca gjëra. Dhe unë, u tronë, dita kur e ledova, mu dukë shu si këto gazetat ruse, tani, që flasin me këtë gjuhën. Unë i kam parë gjitha me të komenda. Kure kemi thirë në qeveri, i bana një pytje. Mu përgjesh keq. Punë e ti. Si keqë? Me arogancë. Nuk e zjata, se si avlen të me në diskutim me njëri që si avlen. Por, më kisha pas një rast, kur kam qenë në nënkryetar kumanit, në atë kone rrishim që shrinë dhe sot naltë, me Pjetër Arno dhe Tomor Malasin, e thirën këte gazideden për një ngjarje, ku dilën që ki. Lidhësh me një ish oficer të sigurimit, që ishin arrestu, kë kishte shku në qeli, e i kishte propozu të sa gjanët pun tjetër ajo. Por, e kam pa, si shtot populli, nga mrapa, se si i dridhëshin kamët, si thot populli, i dridhëshin leqet e kamëve. Ku i dridhëshin? Në kuvënd. Në kuvënd? Në kuvënd, po kur e thiren për këtë ngjarje. I vetë mirat që kam pas me të, s'kam pas... I dridhëshin kamët kur fliste? Kur fliste. Po nga, duket nga... Ciklete, po pshite dhe shka? Nga marë pshti që kishte bërë, duket. A i qa kishte bërë? Kishte qenë në qeli me një ishte sigurimit? Me një ishte punoj sigurimit që ishte arrestuar. Duket i kishte, nuk dihëllë si dhe, po duket në bashkëponim, duket në i gjatë që s'duhet të bante, shefi i mathi shiko. Pra në edhe u thirë në kuvën në atë ko. Në bindjen tuaj, në mënyrën se si e keni parë gazetën, ishte i njëri jo profesional, i indoktrinuar, njëri... Që ndodhi me atë njëri? Qfarë? Sepse gjithë shka, të gjithë të zezat gati e lana ti në i farë mënyra. Qa ishte? Unë nuk e kam njoftë, dhe realisht nuk kam pas punë me shikun, s'më ka lila zina, por di që shikun në atë periud më ka njekë edhe mu, për shemë. Di që më ka përgjuhë telefonat, di që më ka
ose kam përmendur do kam njerëz shumë të veçantë, një mik i imi, një ndër heroj legjendar të Kosovës, cili tuni kam kushtuar edhe librin që kam shkruar Rusia dhe Kosova. Ka ardhi legalisht në shtëpinë time dhe ka ndaj 3-4 ditë ilegalisht bashkë me të shoqin. Me kohën e luftës së Kosovës. Pa fillu lufta Kosovës. Edhe më ka thënë kështu, nuk e di, atë jem një UDB-ja, këtu më një këshiku, nuk di ku të ku të shkojnë, në fakt jeton të në Gjermani, në Zvicër, atë aktiviste, si që ishte, si që balë ma vojnë në kërësor të shkë. Shiku i ndishte, njerëzit që vinin nga Kosova të fshieshin në shtëpinë e tyre në Shqipëri. Në rëmjet tjera dhe në shtëpinë tyre, për shkë. Edhe në shtëpinë. Po, si në përshikun nuk di, po di ato ngjarje që janë përfolë, që janë shkruar, që janë thënë. Po, një prej cilave është kur ju në ministri, mbasi keni filluar punën se minister, nga burime të sigurta merrni vesh që ishte Shaban Memia në krye të mobilizuarve që përgatiteshin për të nisur drejt jugut. Gjithmonë është përfolur fakti që drejt jugut u mobilizuan forcat e ushtrisë shqiptare, të shikut shqiptare, është e paqartë kush, kryesisht verior, për të nisur drejt jugut. Kjo ka qenë gjithmonë një mit, ka qenë gjithmonë një gjë e pasqaruar drejt në fund. Ndërkohë, në libër, ju flisni me dokumenta, ju keni parë dokumentat që flasin për mobilizim të kujt për të shkuar në jug. Të rezervistëve. Rezervistëve. Por, Bashkim Kopliku ish zëvëns kryeministër. Në një intervist që ka dhënë, ka deklaru që erdi presidenti dhe në tha të armatoset partia demokratike. Këte ka thënë Bashkim Kopliku. Tani, këto persona që armatosëshin ishin të shujto në rezervista, pamvarsisht se, në të periun, në vitin 92, gjoja në parullat e mohimit të gjdo gjaj që kështë lanë komunizmi, nuk është marrë askush më rezervistat. Kur dhjet që rezervistat janë një forcë shumë e male në rastet jashtëzakonshme. Po, që janë rezervistat në një kohë normale? Një kohë normale këto duhet tjenë të organizuar të atëzanë të di se cili ja sot situata. Po, të marrim situata. Po, të kështë sot. Që nëllë në Ukrajinë. Ajo që nëllë mund të spostohet edhe në Balkan. Ne dhe ju duhet jemi të pregatitur. Pa më varsisht që jemi antarë NATO-s. Pa më varsisht. Ne duhet jemi të pregatitur. Si që kanë vendet tjera, po marë Suedin që i kërkon me hynë NATO, apo po marë Zvicrën, apo edhe disa vendet tjera, janë të organizuar forcat rezervistë. Kanë, për shumë, Suedia do të futet në NATO, Putin e kërcënoj. Kanë ata rezervistë? Pa tjetër. Kanë, do një vënd, sa do demokraci të ketë, ka rezervistë. Në organizimin e tyre, kanë njërës që, për shemull, në Zvicrë, bajnë zbore të regullëta. Ma dje ka qenë një kohë atë që dhe armë t'i madhin në shpi. Për shemull, pa folë për tunelizimet, për bunkerizimin e vendit. Suedia, apo Zvicrë, apo Finlanda, ku dilë. Njëri u përgatitet. Ne kishim rezervist deri në çfarë viti? Ne deri në 90-ën. Deri në 90-ën. Kemi pas të organizuar përveç ushtarisë të rregullt, kemi pas edhe formacion të që bënin shërbime të rregullta të tjera të tjera. Në 90-ën mbaroi. Mas 90-ën në parullat ku në tjera, u harru kjo punë, por kur u desht që u quen këtë thirrje, nuk paraqiteshin. Kam një dokument shumë interesant nga Elbasani, që kanë shpërnda 30.000 fletër të thirje dhe se shparaqit asë një. Ose në Shkodër, nuk pranonin shoferët me shku në jukë se me këtë luftojmë. Me gjithë jukë ishin shpër fletë thirje. Ja, të ndaloj pak. Dokumentat e tyre. Ja, i vetëm një moment. Dhe me thënë, në 97-ën u shpërnda thirja për rezervistë, për sëri. Kryesisht, më falë, në veri. Kryesisht në veri, edhe në Shqipërit mesme dhe në veri, jo në jukë. Sepse jukë të sulmohesh. U ba, ishte plan i përgatitur. Ju e keni parë këtë plan? Po, e kam bëllë të botuar. E keni marë në Ministrinë e Mbrojtjes? Ashtë në arkivin e Ministrisë Mbrojtjes. Firmën e kujt ka këtë plan? Kështë shumë interesant. Nuk ka firma. Plani është pa firma. Dhe, si shumë kam thanë ushtarak, a i plan është përgatit nga ushtarak, jo nga njërës të shiku, se pësa të nuk dinin, do më thanë. Se kush e ka përgatit, nuk delë.
Por është i shoqënuar me harta, me hollësinë atje etj. Plan i rregull të ushtarak. Plan i rregull të ushtarak që të jepen armë rezervistëve. Jo, të sulmohet jugu, okay, atë planin të plot, mund ta hapish, ta lexosh. Plan i veprimeve luftarake në faqen 679 në librin tuaj. Është plani i veprimeve luftarake i forcave pjesëmarrëse në zgjidhjen e kryengrisëve rebel në jug të Shqipërisë prej datës 1 deri në 30/3/97. Zgjidhjen e kryengrisëve rebel, kjo që përdorej? Ja, lexoj, është origjinale, siç është. Okej. Okay. Dokument. Ndërmjet mobilizimit të trupave rezervist nga Shqipëria e Mesme dhe Veriut në bashkëpunim me trupat komando presidenciale, kështu quheshin? Komando presidenciale. Ai emërtim unë nuk e di çka. Shqipëria e Mesme dhe Veriut. Në përdorimin e gjerë të aviacionit, artileris, lëndve elmuse luftarake, LHL, do përdorshin lëndve elmuse luftarake? Lëndve, është plani, e zezën dhe barë. Në zonat kundërshtare, të realizohi përqëndrimi i trupave në brigjet veriore të Lumit Vjosë, si bazë nisje për të ndërmarë mësymje të përgjithshme, duke i dhënë goditjet kryesore në drejtimin Fier Vlorë dhe atë ndihmëse në drejtimin Gjirokastër Sarandë. Do këto do ishin vendet ku do asgjësoheshin fizikisht të gjithë personat që kundërshtojnë dhe në pamundësi të realizimit të objektivave të përdoren në teren ndaj rebelëve bombardime me aviacionin e LHL. Kjo është e paimagjinueshme. Po si do, kush do i bombardonte ata? Pilotët ushtarak me avion do bombardonin popullsinë civile. Po, si mos plan. Në Vlorë, në Gjirokastër, në Sarandë, në Fier. Objektivat e operacionit. Mobilizimi trupave nga data 4 deri në 7 mars 97. Do mobilizoheshin në këtë kohë trupat. Përqendrimi i trupave në bazën e nisjes Fier Ball, shkëlqyr përmet. Prandaj ndodhi vrasja në përmet në atë kohë. Ishte bëj fjalë për ishte unë u përqendruan forcat përmet sepse prej atë do të merresh sulmi pastaj. Si mund t'i çonin në përmet me çfarë mendje? Si do vënë njerëzit nga përmet do vrisin ata në Gjirokastër? Më thon, përveç se mendje djallëzore ka qenë ndaj idiot. Unë nuk kam bërë komente, sepse... Jo, do duhet ta bërë në bashkë një komente, si me ndoni ju? Nuk jam as, unë që më lojë, më tha, unë pranaj dhe i kam botu, që njerëzit tip tin, që mos përsritën ma. Unë kam bisedu me shumë ushtarak. Keni biseduar me ushtarak, pas e kohë? Por, ushtarak nuk e dinin që ekziston në një plan i tillë, sepse ky plan nuk ishte ministrit mbrojtjes. Nuk ekziston të fare ministri. Dhe shefi i shtabit përgjithshëm, ma ka deklaru me gojë, kur e kam pyet, por e ka në një intervistë ka pohu vet që ne nuk kemi ditë që ekziston një plan i tillë. Po atë në çështë ata nuk e dinin. Kush, si më thën, si vjeshtë në dijen njerëzit? Jo, një minut. Se ekziston një plan i tillë, por mi bazën, kam thënë më vonë, mi bazën e këtij planit pastaj janë dhënë urdhnat. Bëhet kjo veprim, ai veprim etj. Von të gjitha këto që ekzistonin në plan janë bër, janë kanë shumica janë, dërmuese. Jo, nuk u arrit të bombardohesh. Jo, kam çak, po janë dhënë urdhrat, për shumë. Por unë ishi edhe sot jam i bindur që ushtarak ton nuk do të pranonin të luftonin kundër popullit vet. Jam i bindur, nuk përjashtoj kriminal njerëz të hundit litarit, por ushtarak ton nuk do ta bënin këtë. Siç nuk e bënë aviatorët për shembull. U urdhruan në avioni të shkojë të bombardojë në Kodrat, apo në Razmalit, ikën në Itali, sepse nuk donin të bombardonin. Ka urdhra me shkrim të pilotëve të që ju kërkuan të bombardonin atë kohë? Urdhrat për bombardim janë lënë me gojë, por ama ka një gjë, sepse në rregullat ushtarake çdo gjë mbahet shënim. A, mbahet shënim. Çdo urdhër. Dhe unë kam pa, natën e parë, kur kam fillu punën, ministrit mbrojtjes, atë natë sigurisht ishte rrumoj, por shkova, nuk kishe i denë se që është ministria mbrojtjes. Por, kush ka i thëmë unë shënime, kush manë. Të, ato që mereshin me këte punë, ato drejtimi si që ueshin. Dhe kur kam pa librin e urdrave, kam porosit atë oficerin. Ruje i thëmë se kjo është dokument i jashtë zakonshëm. Edhe nuk e di se ku ndodhet sot. A, ju nuk e dini? Sepse urdhnat jepeshin disa me shkrim, ke me shumë me shkrim, por jepeshin edhe me gojë. Po, dhe gjithsesi shkrueshin, mbaheshin shumë. Në mënyrë absolute ushtarak. Çdo urdhër. Çfarë urdhri pa? Filani, që ju ngelën. Për shembull, ke atë. Për shembull, e thot Safet Xhulali në një intervistë, ende thot për të bombarduar urën e Mifolit, i kanë dhënë urdhën sipas urdhrit Sali Berishës. E përcakton.
ai në një intervistë si jep në atë kohë nga Italia. Që të bombardoj Urami Folit. Po, që të bombardoj. Operandi. Ja ti e prea në jale, din. Qa është Urami Folit? Di, qa është Urami Folit. Ta një mund duke në gjanë të... Pa menduar, por, e pa besushme. Fal, me qim përmenë, rast një Shaban me Mis, pa. Dhe ta spjegoj me hëllësi. Unë në Shaban me Mis, kam pas marrëdhënie shumë të mira, pa varësisht se deputet partive të ndryshme. A i partisë demokratikë, unë i partisë socialistë, po marrëdhënie shumë të mira. Lafe e jashtë zakonshme që Shaban me Mis është si thush ideologu i këtyne trupave. I rezervistëve. Që thirëshin, pas rezervis nuk mund t'i thush as vullnetar, nuk merret vesh. Sa vinin në Tiran, i silin në akademin ushtarake, sepse akademin e kishin liru, gjithë ushtarake i kishin nisë. Më burrel, pa ato një pjesë i kënë shpijat veta. Edhe unë kërkoshin Shaban me Mia, se më thoshin, që Shaban me Mia ka një grupim të armatosën në rrethet e Tiranës. Kërkoshin Shabanin. Se gjë është e kumë. Pa prit më smër Shabanin telefon. Ku je i thëmë unë? Hajde se kam një po. Edhe unë thotë kam një urgjente me ty. Edhe vjen Shabanin. Unë atë doshë. Më spjegon, një oficeri joti thotë dënë me më vra. Shafilet mori thëmë. Edhe më spjegon, nuk e di thotë, po më ka që u fjalë. Mirë i thëmë, në oficeri, kush është taj filani? Një verjorë. Mirë i thëmë, atë ta marrun për sipër. Edhe pak me humor, si që flasim me Shkodrës. Moski i gajtëm se nuk dëvret, se hymë në garanë. Bjen gjak me mu, të i qesh. Por e thomë, unë kam një problem me ty, sepse ti ma një kështu kështu, pa tha. E pranoj? Pa, pa. Unë i thash, do visi si minister mbrojt. Ate janë gjithë verjorit. U ti e din, unë jam malsori, thomë, me tradita, me zakon, i di. Edhe do vitë flasë me ta. Dakord. Edhe ram dakord shku të nesër me Shabanin, nuk njoftova absolutisht asë njeri, kam shku vetë me një shoqnus. E s'këllej, e ca nej, ca rrugë që unë qasë nuk i disha. Në Tiran? Periferit Tiranës. Nalim i para një lokalit. Po them 20, 25, 30 tavolina plët. Dhe tavolina parë, po gjithë disa me automatik të dora, të armatosën gjithë. Të tavolina parë, një shishe rakijet, e shofun në ashtu boq misri që i thonë, edhe kapi shishe në abe gëzuar, i thonë burra. Në të metën, në qovë unë atë. Ula, fola me të si i tyre. Në në fëjena shqiptarë, do vritën me jeni tjetërin. Më kuptunë, duke dhe Shabani kishtë pregatit. Ju nuk ishtë frikë, vërtet? Të shqipë. Për deri sa shkova, të du me dhe nuk ishtë frikë. Realisht, sepse i besosh edhe Shabanit. Se dhe Shabanit si malësore, dishtë që nuk më pretë besë. Më thonë se i kemi disa tradita, disa që i ruim. Edhe Shabanit i zumë. E kishë edhe mikë Shabanit. E pa imaginush është, ministri mbrojtjes, i një ushtrije që s'dihet ku është, shkon të ca trupa rezervishtës që s'dihet që janë. Unë po të tëmë si ka nëllë, si që ka nëllë, ta më thonë, këshu është e vërteta. Edhe Shabanin mirë kuptoj edhe majtën qëndrim, u shpërndan. Ata u shpërndan? U shpërndan. Në më thonë, jo... Shabani, ju pranoj juve që këta ishe në urdrat e Berishës për të bërë qëfar? Nuk hynë, nuk kam hynë kur në hëllësin atë tila. Unë kam... Gjithë që dhejimim ka qenë me zilë problemin. Më u marrë veshtë, me u mirë kuptu, me bashkëpunu. Mos më... Jo mos më u vra me jeni tjetërin. Por asë mos më ngrinë me një tjetën. Kjo ka qenë gjithmonë parimi imë dhe shumë mirë e ka thënë në Migdoklën para thani. Politikani i mirë kuptim. Në gjithmonë jam përpjek për mirë kuptim. Se ta kam thënë duke njerë kur më ke thirë këto që. Me usha kodër më kodër është kolaj. Puna është më ullë, mu pasë synë së. Zbuten gjakrat kur ullë është. Me këdo, zbuten. Ullë. Ullë. Këshu dhe rasti me Shabana së me tjerë Por, rasti i këti oficeri, së dhe kujse veriore, thira. Ullu, i thëmë, si që kanë ushtara. Në ka, ullu, diku, se kam një problem personal. Si është puna, i thëmë, me Shaban nëmi. Dhe ta vërast, thëtë. Dhe ta vërse vërtete. Shaflet më, i thëmë. Po, thëtë se, unë kam i martur, kishe shumë vjetë martes, pa kranësi i ka, i kishe linë një fëmi. Ato ditë, këto donë me nëzirë jashtë. A jeton të brënda akademisi, kishe na një dhomë. Sa i kishe linë, edhe thote me bam me më gjithë gjatë djalin, unë dhe vra Shaban me mi. Po pëse dojnë cilë nga akademia? Se i nëzorën gjithë. A, që të virin këta që do sulmonin? Këto që do, që i përgatitëshin.
Dhe sa i vetë nuk ishte për të dërguar në veri, për sulmuar. Po, a ishte oficer ministri. Mirë kuptoj, fola si me shenë djali tim, që ishte djali ri. Mirë kuptoj, në rëjmu, fa dakord. Në kur i kujtoj njëri, u po. E pa besushme. Ndërkohë, të tjera pjesë të planit të veprime e luftarake të kohës, ku ndodhë plani luftarak tani në arkivat e ministrisë? Në arkivin e Ministrisë së Forcave të Armatosura, se kështu quhet. O, Forcat e Armatosura, po të pozojnë i këto dokumenta, nuk ja, di ja, si janë shtetërore. Nuk shiko edhe unë. Janë sekretë shtetërore. Se kam botu të ashi. Nuk lejohen. Se ja ju i keni. I kam botu mas 25 vjeç. Pra, tani, mas 25 vjeç. Pse? Ti ekspozojnë. Unë mund t'i kishe botu dhe për para. Nuk lejohet. Por, jo, jo vetëm kaq. Por unë kam dasht që t'kalojnë, t'harrohen mundësisht, jo t'harrohen, po, të ulen çik gjakrat, mos jemi në atë fazon se njerëzit mos ta shtu me njëri tjetrin, për kundërzi. Edhe këto ti shohin me synin e kosotme për t'u pajtu, për shku drejt mirë kuptimit, jo drejt ringjalljes së shërbimit. Ringjalljes të me gjanëve. Gjithsesi, unë nuk e di, pastaj kam gabim që diçka duhet të ekspozohet, ne duhet të dimë më shumë për atë kohë. I ke atë si që janë. Njerëzit të dinë kush dha urdhë. Ai tha do vrasha ban me mirë, tha se po më nxjerrin nga shtëpia, po ndodhi që fëmijës. Po jo, po më nxjeti gjatë djalin, se kishte detallin. Artimi listave për kjo është e tmerrshme. Mobilizimi i trupave katërsa dhe ndërkohë mbas përqendrimit të trupave ke hartim listash për personat që do azgjësohen në qytetet Vlorë, Tepelen, Gjirokastër, Delvin dhe Sarandë. Kushtë të t'jarton të listat? Ato që më në këto punë, ku di unë? Po si të është lista me njëra, si kjo të azisohet, dhe më dhe 97, më bështë lista si në kohën e luftës dytë botërore? Shiko, kur më kanë thirë mu në atë të shqyëtërin kuvën, sepse unë, realisht, nuk e kam njoftë atë kuvën, unë, ma dje, në Kongres në Parti Socialiste, unë kam propozu që ne, si partit, mos ta njofin, sepse ai kuvën dolin me votat vjelluna. Jo vetëm të vjellë, po dole me ato shëmti që i dim gjithë 96. Por, kur kam thirë, nërmi tjerë, unë kam thënë, nuk kam përmend planin, sepse edhe unë nuk e dishe planin, por dishe pasojat, urnat mi bazën e cilit. Por kam gjithë një dokument, që të pezullohet zbatimi i planit kështu. Kam gjithë një dokument në atë kohë cilën e kam përmend kuvën. Por vetë planin se kam pa, se se dite kur kush ministrit të... Ku e gjithë të dokumentit të pezullohet plani? Po nërmi tjera në arkivin e... Po në ministri. Kush e kishte urdhruar pezullim në planit? Më thanë nuk e majmën. Nuk e majmën. Po, për fakti që kërkoj pezullim i planit... Do më thanë kishte një plan. Që plani ka qenë. Edhe unë i pyqë. Ato që nga shefi shtabit për gjithshëm... Nuk fliste. Nuk, jo, nuk e dinin. Edhe ai më ka thënë edhe ka më duket edhe ka e ka deklaruar. Broja me çdo kusht e Tiranës nga marshimi i forcave rebele të Jugut. Ka qenë mit që do vinin forcat e Jugut? Do vinte të Vlora në Tiranë, ishte mit në atë kohë apo ishte një gjë që do mund të ndodhte? Shiko. Gjithçka mund të ndodhte. Gjithçka mund të ndodhte. Situata ishte un e kam shkruar. Jam ministri i parë që kam shkuar në Vlorë mas 4-5 muajsh. S'kishte shkuar asnjë nga qeveria, gjithë ato ngjarje në Vlorë, që nga muaji nënor deri në muajin prill kur kam shkuar në Vlorë, s'kishte shkuar asnjë. Dhe çat them tash, ja kam një fotografi atë me fëmijët e Artur Rustemit, unë ministër me lot në sy. Ja shikoj. Ju jeni duke qarë praktikisht, jeni në foto me fëmijët e Artur Rustemit, që është vrarë nga të parët në Vlorë, është vrarë në një lokal aty tek Xhamia. Ata do të jenë burrat tash. Dhe fëmijët e tij janë dy hëngje të vegjël, që rinë shikojnë kështu dhe kush ja u vrau babain, si kundër fëmijët e shumë ushtarve të vrarë në atë kohë, ushtarë të shiku të kohës, po atyre, kush ja u vrau babain? Më thënë, ka qënë një... Më ka ndodhë në cërik të qaj në atë kohë, dhe akoma më vjen për qarë kërë e kujtoj që kam parë fotografit e fëmijëve dhe ushtarët rezervistë, ushtarët, nuk e di kush janë ata, ushtarët e shikut, që i vrani dojgjën të gjallë. Ja, dojgjën të edhe ata lanë fëmi, edhe ata janë fëmi që të mundin kushe o vrau. Gjithmonë këtë dhe jemi... Fëmi dhe shqiptarve që vran njëri tjetre, një masakër. Jemi njërë si talë, për vrasim njëri tjetre, në kotë, për karik njërit apo tjetre. Për karike. Dhe kjo plan, të mërshme, po të vazhdosh akoma ke... Ja, për sëri, përdorimi aviacionit luftarak, gjuajtës dhe bombarduës nga regjimenti Gjadrit, dhe më thënë, regjimenti Gjadrit,
do të përdorë aviacionin kundër përqendrimeve të forcave rebele në Saran, Tevelen dhe Vlor. Dhe këtu ka të thënë edhe gjithë forcat pjesëmarrëse, 3 BRK, Tiranë Kavaj, që janë BRK? Brigata. A, brigata. Se kështu shkruajnë ato. Po, dy brigada. Unë nuk mund të gradec po shkruaj, dy në Vlorë Gjirokastër, një brigadë gjenjere, një regjiment aviacioni i gjatër, dy distrikte detare Durrësin. I kemë ulsi. Po distrikte detar çfarë do bëni tani? Do rrethoni Vlorën. Shkon tani. Vetëm ignorant, përveç se tani nuk ti nuk di çfarë emër ti vësh të gjithës, domethënë. Nuk di kush ja ka mbush mendjen kujt që kjo mund të funksionojë. Unë nuk kam bë komente. Shqiptar, sepse para nuk jam ushtar të bëj komente, por nuk kam dashur me hyn komente. Unë vetëm më vonë faza e parë është 1 deri në 10. Po shiko çfarë është më interesant ja. Po. Sepse gjendja është zakonshme, u vendos me 2. Plani është hartuar përpara. Përpara. Kjo është interesant. Po, që ata e bën gati. E bën gati, domethënë e dini që kjo do ndodhe, pastaj shpallën gjendjen që të bëjë. Ja i ke aty me data me gjithë. Pastrimi zonave rebele nga personat që drejtojnë rebelët, përpunimi me aviacion, artileri, lëndë elmuese luftarake. E vetëm duket si gjuhë e kohës së Enver Hoxhës, nuk duket si gjuhë e demokracisë. Shiko. E para herë, plani nuk mund të ketë demokraci, me vrarë njerëz nuk është demokraci. Vetë plani ushtarak nuk është demokratik. Se nuk po lufton kundër armikut, nuk ka sulmu kush. Lëvizja e forcave. Je brenda për brenda. Dhe pastaj urdhrat dhe masat për realizimin e operacionit, ministri i mbrojtjes Afe Zhulali në shkresën 36 në datë 1 mars urdhëron divizionin e Shkodrës të japë ministrisë së brendshme 10 transportues të blinduar dhe 3 kamion për i ke urdhrat për ditë. Gjithë urdhrat e janë pa Zhulalit për dorëzim të shërbimit informativ 50 copë. A kjo pastaj është një masakër tjetër. Zbrazja çdo depoje. Dhe këto janë me urdhra, këto nuk janë që rastësisht u hap një depo i gjetur. Urdhër, i ketë gjitha me urdhër, me orë, me datë. Me thënë, në 1/3/97, Zhulali urdhëron komandantin e repartit ushtarak Rëshen, dorëzoi shërbimit informativ kombëtar, 50 copë mitraloz të lehtë 7.62, 100 mijë fishek, 7.62, model 56. Janë në gjuhën e sot me ushtarake, në djenin tuaj, të gjitha këto që tingullojnë të vjetra, apo këto janë të përdorshme të gjitha, këto lloj armash që Zhulali urdhëron të nxirrini? Ato ishin armë që kishtë ushtria shqiptare në atë kohë. 100.000 fishek, model imituës, 720 granata më sëmëse. I ke pa fund, nuk pa fund urdhërat. Shkres tjetër, presidenti Berisha urdhëron të kryet mobilizimi pjesëm në gjithë teritorin e Republikës Shqipërisë. Ngarkohet Ministria e Mbrojtjes zbatim në këti urdhëri. Sekretari përgjithshëm Leonard Demi, me radiogramin e datës 2/3/97, urdhëron komandantin e repartit 7799 Qiak të përgatitet me materiale dhe mjete për të hedhur në erë urën e qafë Sokoli Drogozhin. Leonard Demi ka kërkuar të hedhet në erë ura e qafë Sokoli Drogozhin. E para erën s'kam qenë në atë kohën ministri. Po. Këte janë gjitha të shkruara. Janë gjitha po, atë ditë urdhëron Leonard Demi, bëni armatosin e efektive e rezervistë organeve të rendit shikut, në bazën e kërkesave që të bëjnë komisariata DEG dhe shikut në rreth, të cilat i kanë këto forca në varësi organizative. Safet Zhulali, jep urdhër për edhjen e erë të urës të Mifolit në Vlorë me goditje me bomba nga aviacioni i regjimentit gjuajtës bombardues. Urdhri është dhënë nëpërmjet telefonit në orën 14. Seanca e datës 2 mars në Tashkent në Kuvend ka filluar në orën 17. Madje kur ka parë hezitimin e komandës, Zhulali ka kërcënuar, do t'ju çojmë në gjyq, do ju shkarkoj arrestoj. Për shumë arsye në radhë të parë, duke ditur pasojat, ky urdhër nuk u zbatua nga efektivimi i regjimit të Rinasit. Zhulali nga Arretia ku ishte, pranon se ka dhënë urdhër, por ka deklaruar se urdhrin për hedhjen e erë të urës së Mifolit e ka dhënë presidenti Sali Berisha. Ai ka transmetuar për zbatim shefit shtabit Sheme Kosova, i cili nuk e ka zbatuar. Sipas Zhulalit, ka qenë arsyeja që Sali Berisha e ka shkarkuar Sheme Kosova. E ke gjitha të shkruara. Gjitha. E zeza në barë. Gjitha këto, unë i kam sigurisht të fotokopjuara, por originalet janë në arkivin e forcëve të armatosur. Si shkallë për atyre që janë në arkivin e Ministrisë Mbrojtjes. Që unë sot nuk e disë, unë kam 25 vjetë që jam shkëputës. Dhe nuk shkoni në Ministri? Unë jam në pension të ashin. Nuk e ti, unë vetëm duke lexuar mua më kryon në trishti, më kryon, më rikthen atë kohë. Edhe ju gratë jeni pak më të ndjeshme, kështu që. Po, jemi edhe më të ndjeshme, po shikoj, nuk bëhet fjalë më qam grua, unë jam gazetar edhe në atë kohë 97 nuk kam qenë në gjithë Shqipërinë. E di, e di. Kam qenë në gjithë Shqipërinë edhe e bëja me empati, e bëja me zemër, e bëja me shpirt. Kur kam qenë në Vlorë, unë, kur shkova,
Kur kujtoj tragedinë e Otrantos, që unë kam shkru gjatë, shumë gjatë, edhe kam shku në Brindisi, kam taku familjarët e tyre. Më rëthun gazetartë. Si që kanë gazetartë, jo, po sidomos italian që janë. Nuk kam mujtë mi u përgjeqë, më kaqë shumë më janë prekë. Dhe më ka thënë një gazetar që ka bënë një dokumentar për ngjarjet, të kam nxjerrë në dokumentarin Italia, duke qa. Do më thënë, kaqë e prekshme ishte. Familje Gjevara ju mytën 7 vetë. Ati tjetë ishe mytë gruje me 2 fëmijë. Një tragedi e vërtet. Një tragedi e vërtet. Dhe në kur i kujton njeri u thunë, dhe i dhash fjallin, do shkojnë Vlorë. Takoj familje tuaja. Dhe erdhe në Shqipëri. Mas tre ditës, i them në mledhe qeveris, do shkoj në Vlorë, kush do vi me mua? Arben Malej, thot do vi unë. Jo, i thëm, unë ti e partit nuk do vishti. Kush do vi nga këto partit tjera? Nuk me erdhe asë njëri. Për herë të parë një time, kam hyp në helikopter, edhe me sa duket e funit, sa kemi dalë, kodrave të Tiranës na kanë qëllu me mitraljez nga poshtë. Ato qëllonin tani, e pa besushme, në atë kohë, ma ato që ishe marrë vesh, më thanë, do të te Kriporia, do të nezim tre zjarre, si me qënë diversant. Realisht, kam shku në familit e tynë, ashtë e fotografia me fëmijët e Artur Rustemi, shumë prekse, por kam shku në gjitha këto familjet. Por ma i mëm një shofer, se më lëvisin, her një makinë, her një tjetër, her. Që janë e ranë ato grupet kriminali në atë ko në Vlorë djetë, edhe më thotë ai shoferi, po si ta mori e mame, thotë marë në Vlorë, thotë. Po i pashë, unë gjakë nuk jam me këmë. Kuj si kam bërë keqë? Jo, mo, jo, jo, të si shflasin vlonjat, ma të folën e bukur, po në zdime. Dhe më tha kështu, këto tha, kanë vëra, tha, lopë, gomer, tha, për qef, kemi shej, kanë vëra dhe njërës. Del në njerë, e thotë, mor, po helikopter, s'kemi rëzukur, ta provojmë njerë. Dhe në kjo ka qenë gjenje. E Shqipëris. Ajo ka qenë gjenje në të ko. Se sot duken pa besushme, por kjo është realiteti, këto njerës janë gjallë, se duken vetëm unë, për janë shumë i edhe ti që i ke qenë, që i ke pa, që i ke. Të merë, edhe një që tjetër të më më përshtypje, ndërsa le zonë... Më falë, atë ditë, në promovim në librit, foli njëri që ti nuk e njoftë se kush ishte, Nipi i Qazim Mulletit. Ajë që u quë foli mirë për mu. Po. Ajë është Nipi i Qazim Mulletit, ta më në djali i vlajtë. Djali i vlajtë Qazim Mulletit. Edhe ju bani përshtype disave. Unë jam mënu, njetën time, që kam pas mëllësi me bëmë mire, tjere, tjere. Pra da ju që e foljej. Por, kë, me të djathën Shkodrane, kanë shku në Vlorë në atë kohë, që ofse këni parasysh, me në kyri kryetarin e bashkisë Bari Boricin, që ishte përfajsusit djathës, kanë shku nga Shkodra për solidaritet me Vlorën. Dhe këte, Nipin e Qazim Mulletit, për pak kanë dash me e mëtë. Në atë kohë. Që ofse keni parasysh, kur kanë shku grupi Shkodrës, e djatha Shkodrane, në mështetje dhe në përkarit popullet Vlorës. Tani, është për ta kuptuar, Vlora në atë kohë ishte e përgjakur, dhe të dojt a përgëdhelje, sarinit e kuptonin ata, ishte një të merë, këshin frikë, në shdo gjë. Dhe kure mendoj që ndryshimi kolosal, ka ndodhë në atë qytet, them që e meriton 100%, e meriton 100% shdo investim që është bërë, sepse qytetin e përdorën se mishë për top, e shkatruan, e dojgjën, njerëzit janë atë muan, një pjesë e madhe e vlonjatve të mirë, vdicën, unë vetë ku shkojnë në varezit e Vlorës, më shumë njërës shof një atje, se sa në rrugët e qytetit, në rrugët atë qytetit që i lau me lotës edhe me gjakë këtë rrugë. Po ti, Vlorën, po shko të berat në vareze, po shko ku dë, sa vetë jenë vratë në të kohë. Thuhet 3-4.000, fatë kësisht, asë kush nuk ka ba një. Jo, sa, sa? Sa jenë vratë amën, se janë njërzit tonë. Pamë përse disa mori në rrugë keqe, po tonët janë, fëmijë tonë janë. U që rrugë të keqe? Një pjesë të tyra që nisi kriminaliteti i prostitucioni, droga, nisi në atë kohë fort, vajzat që dërguan prostituta ishin vajzat e beratit, vajzat e fjerit, i dërguan shokët e vlezrëve të tyre, apo djemë të rritur, uritën vlezrit e vajzave dhe i vranë, këshu nisën e gjitha, gjak derdhja, gjak
Nisi në këtë mënyrë, në mënyrë duket e pabesueshme, po kështu nisi. Pra prandaj unë kam shkruar që të mos harrohen këta. Që shqiptarët të kujtojnë dhe të mësojnë nga kaluara, por të mësojnë për mirë. Një gjë tjetër që më ka bërë shumë përshtypje në libër është ju tregoni për shkatrimin e ushtrisë shqiptare, që ja dha dërmën 97, realisht ushtrinë shqiptare shkatroi 97. Dhe ne kishim ushtri, do një ushtri po flas për mjete, po flas për prandaj ju pyeta që si do ishin në këtë kohë. Dhe kemi urdhra të gjithë, me urdhra Bashkimi Gazetarët urdhroi të merret kaq, të bëhet kaq, se këta i morën në zorën askush mbajti më. Shiko. Shifra impresionuese e quani dhe ju, të dhënat për furnizimet atyre ditëve. 38.000 automatik, 24.000 pushk, të gjitha të shpërndahet, nuk të shpërndahet thot Gazetarët, komandanti operacionit gjenerali operacionit. Unë ju kam kërkuar të lëna shumë njerëzve si u shkatruan repartet. Sepse ishte një diçka e pabesueshme, brenda një kohë shumë të shkurtër, u shkatru ushtria jote, u grabitën depot të tjerë. Edhe i ruaj edhe sot në arkivin tim, kam disa 10 letra, që nga Gjirokastra, deri në Shkodër, që oficert më kanë përshkru si janë shkatru. Është njajti skenar. Unë nuk dohë në nëllësi, por në 2017 ish komandanti i përgjithshëm i asaj kohë, ka pranuar një intervist që u grabitën dy depo, një uk, pastaj ne dhamë urdhën të hapen gjitha depot të Shqipëri. Besoj e keni parasysh. Dhe... U grabitën dy depo, në ju. Dhe, për nërmjet tjerave, për të armatos Kosovën, Kosovartë, kështu u tha. Pra i ke të shkruar e gjithë. Një skenar është përdorë. Ka të ngjarë, tani me kalimin e kohës, nuk i vetëm dokumentat, po dhe mënyra se si keni trajtuar ju, keni kuptuar dokumentat, ka të ngjarë që skenari nuk është shqiptar, dhe më thënë, se ka ti çka që është e papestushme, si mundet një shqiptar të shkatërojë Shqipërinë në këtë? Si mundet shqiptar të shkatërojë Shqipërinë? Unë kam thënë që atë dikon që këtu kanë fut durt edhe të huajt. Por pa hynë hosi, sepse unë nuk kam qenë i zanatit, kur thonë, jasaj fushë që di kush si tek, di hosina. Por në jam i binun që këtu kanë fut durt edhe të huajt. Sepse ti i ke gjithë armët praktikisht sheshit, pastaj, gjithë shka. Më në armët me cilat bëhen brasje ende, ti i ketë asaj kohë. Po shumë i saja i shef, ato Kalashnikov, të saj kohë janë, e tjerë, ato pistoletat të të e ku di unë, të saj periullë janë. Të saj periullë, këto që kap tani? Këto që në dhe... Këta që të gjonë u redin dumanin, dhe me thënë. Nuk, po ato përdojnë armë moderne, sot, me silenciatore e tjerë e tjerë. Por Kalashnikov, e saj kohë është. Sot jemi 26 maj 2022. Jemi 26 vite më vonë, pas 26 majit e 96-ës. Gjithë biseda që ne bëjmë duke si surreale. Po ta dëgjoj një... Jo 26 vjeqarë, dhe po ta dëgjoj 26 vjeqarë, që në atë kohë ka që... Po dhe një 35 vjeqarë. Po dhe një 35 vjeqarë, i duket... Qa po thonë këta, qa janë duke thënë këta, qa është duke thënë kjo? Po kjo zotria, për qa po fletë, për cilin vënd, për cilin kohë, kërën e zogut, nuk arin të kuptaj, që kështë e koha jonë, koha e demokracisë në Shqipëri, koha ku ishtë minister i brëndshëm dhe koha ku shqiptarët kishin plan operacional për të vrarë njëri tjetërin. Dhe njërës dhe për cilin plasin, një pjesë të tyre që kanë pasur firmat në atë kohë, kanë firmosur nuk jetojnë më, një pjesë të tyre kanë vdekur, një pjesë të tyre janë gjallë, po nuk flasin besoj. Apo flasin kur flisni ju me një pjesë prej tyre, personalisht? Unë zakonisht nuk hynë këto biseda. Unë takohem si mik, pim kafe, flasim për si të shprirëmi nga e marra, nga e mira. Por, të shkruara, letë mesin. Dhe përdorë të shfridzoj, a i që do. A i që do. Sali Berisha, dhe me këto e mbyllim, është personazhi më unik i historisë të demokracisë në Shqipëri. Ju e keni takuar dhe njohur në kohërat ndryshme. Në këtë kohë që flasim, ju keni bërë një libër, jeni një ish ministër, nuk keni dëshirë të përzijeni përsëri në politikën aktive, apo keni? Absolutisht. Nuk keni. Kam shumë vite që... Shiko, une kam mëllë
si diplomat. Kam qenë ambasador në Rusi, pastaj ambasador në Çeki. Si rregull, diplomat nuk merren në parti. Edhe unë jam shput edhe i kam qëndru asaj. Nuk jam marrë ma, edhe nuk merë. Dorko, ish president i vëndit, ish kryetari Partisë Demokratike, ish njëriu që drejton të 97-ën, praktikisht ishë në kryet të gjithës, është përsëri në kryet Partisë Demokratike, dhe por i këthehet të fundos kësa e radhe shtetin e Saliberi, shtetin e Edi Ramës, si që fundosa komunistët, thotë. Si ju duket juve kë fakt? Të një është e fështirë me, unë e kam shkruar dhe aty, kam pas marrëdhënie shumë të mirë me Sali Berishën, para 90-s, njerëzore, edhe mas 90-s, dhe që është e vërteta, ajo është sjellë mirë me mu, si që jam sjellë, përveç rasteve kur aty i këcente, edhe humte, nuk dinte që fliste. Por, marrëdhënie kemi pas normale. Sigurisht jam çudit, pse a i nuk ka pranu që unë të isha minister mbrojtje, deri në momentin e fundit, deri kësa partia socialiste në premjet në Migdoklis, i tha që ne nuk paraqesim kandidatur tjetër, për nëse nuk hym qeveri, dhe vonë kam marrë vesh që kanë nërhy edhe nërkomtartë. Nuk e kam marrë vesh të kur. Pse arsyn, nuk e di. Por, kjo qanol, sot, për mëndimin tim është i takon vetëm botës shqiptare, vetëm ne. Unë kam punu gjatë jashtë, kam qenë gjitha vëndet ishë socialiste. Gjitha këto vëndet kanë nërëshu pamërësishë se tek ne gjithë shka filloj me rumuja, gjithë shka filloj me shkatrime. Gjithë shka filloj me terapi shokut, me ato budalesht e asaj ko, me traqojmë zero, tjere, tjere. Në vendet tjere nuk u shkatrua zemë. Unë kam jetu shumë vite në Pragë. Ishi njëherë dë, miqtëmi, pa mërësisht nga qëndrimet politike, po Arbeni Mami dhe Gëncrulli në Pragë, dhe unë po i shëtit që me makinë si shofer, i qova të sheshi qëndëror, atë Baslavak në si shqivën, edhe nalë a makinën. Edhe i spjegova, shikoni edhe. Në atë kohë, këtu më lidhëshin 200.000 njërës. Delte në fund mitingut, Haveli, a i që u bërë president, apo në një tjetër, dhe i thoshte, nesër në punë, mas punë, qëtësisht, më lillu një këtu. Tani shpërndahu një qëtësisht. Tani dhe të këne në ollë e kumër ta. Të këne thanë pritini, prishini. Të këne shkatroni një gjithë shka. Ato u linë të hiqi, punë e madhe, mbilë të ndafil të egrë se ecën. Prishe, digje, fabrikat, gjithë shka, shkatrim. Unë përshonë që kam punu shumë gjatë në ushqimore në Shkodër, jam marë shumë me vreshtin e shtojit. Ka qenë vreshtin maj mirë në Shqipëri, absolut. Shtoj. Rush, edhe ne si kishim fabriket që prodhohesh verë, jo. E besën se për 3 dita shkatru. Ashtë rafshu për 3 dita. Po kush e shkatruaj? Njërës dhe që punonin aty? Ju thanë, prishen e si është komunista, si, qa ju thoshin? Këtë duhet kuptoj, si shkatruaj? Videj, prishen nga inati, se tani ti të punosh aty të dhëmë qik zemra ta bësh, si? Qik emocionale, kur shkojnë Shkodrën, në njëherë shkoj të varezat prindve, të mi. Pare në 3-4 vjeqë gjitha një roje. Jënë shtu shumë varrendë të ke parasyrë dhe përkërkoshë. A ju afru me shumë njërzë, që kërkoni, i thëmë këshu. Që jeti, i thëmë, me gjovën të folën, më thotë, i ramë për i duga gjinë. Ishte burë i vjetë. E unë banë të pa ditu, në që ka kënë të i thëmë? E, mërë birë, thotë, tu ka kënë një vneshë, thotë që... Për kush e shkatru? E, thotë, erdhe në ta, thotë. E shefat nërtesën atë, hypen atë, se ka qenë një peshorja, ku peshoshin makina që delshin, si për ishte taracë. Nga e taracë në tha, që a keni këtë? Ne dhe ta bëjmë që të hynë traktori. Traktori hytën, në faktë. Këdo të shkatru se do mjëllim kësho, dhe ne, tha budalej, tha për 3 ditë, tha në gjumë ato, dhe. E të mashë, dhe ta ikën, pëstaj. Po. Qeku i bardhë. Po, për mena qeku i bardhë, të k
që që ishte terapia shokut e që anale akumonizme në zërë që nuk nolin as një vënd të linjes. Pa, ne ishim rasti vetëm, unik. Pranaj, pra da dhe jemi ka shkishë në nëse marim vetën. Unë pranaj zjata për dalë të kjo. Pranaj jemi në as një vënd, gjitha vëndët ka nërshu absolutisht në as një vënd të linjes fles. Se unë i njëfë, se kom jetu në Bulgari gjatë, kom punu diku 6 vjetë. I njëfë gjitha këto vëndë. Në as një vënd nuk ka nërë si Shqipëri. Në as një vënd. Ati janë kanë nëru parti, kanë nëru drejtus, kanë nërë tri, vazhdojnë të vinë tri. Shqipëri fatkesisht. Disa dunë që nërojnë për sërinë politikë. Në vend që më najnë pension si puna ime e shokëve të mi. Që për fatë keq jeni në pension, sepse kam përshtypjen ju i duheni më shumë se kur Shqipërisë që tani ka nevoj dikur të kërkon të pajtimin kombëtar, tani të kërkoj pashtimin kombëtar. Ne kemi nevoj të gjejmë paqe. Jemi në kërkim të saj. Kështu që për ju ka nevoj kjo kohë për sëri. Falinderit që keni bërë këtë libër. Faleminderit. Faleminderit edhe për intervistën, kënaqësi. Faleminderit. Ishim bashkë me Zotin Shashir Vukaj në 26 maj, 26 vite më vonë, pas një maj të përqakur, në një maj tjetër, në një maj komplet ndryshe, por shkruajmë, kujtojmë që të mos harojmë, sepse çdo gjë që harohet përsëritet. Për të mos thënë që koha në cilën po flasim, sado që në Shqipëri është ndryshe, në botë është thënë me fjalët që tha tani në forumin botëror Sorosi, bota është në fillimin e luftës së tretë botërore, një luftë e cila do e vras, do e varros qytetërimin tonë. E mbyllim këtu, duke kujtuar që na bën mirë të lexojmë. Faleminderit, i takojmë përsëri të anë ardhshme.